Zyrtarët e Partisë Socialiste, pavarësisht tensionit politik, vijojnë takimet me elektoratin në funksion të zgjedhjeve. Deputeti Pandeli Majko komentoi qëndrimet e partnerëve ndërkombëtar, duke thënë se shuplakat i drejtohen opozitës. Shqipëria nuk do shikohet si një shtet normal, kur opozita bën një rezistencë të tillë, bën një aventurë të tillë, deklaron se nuk do të hyjë në zgjedhje. Po është po ka që pa precedent, që të vinë të gjithë përfaqësuesit e perëndimit dhe thonë ashtu, nuk do Partia Demokratike të hyjë në zgjedhje, dakord. Ne do t'i njohim zgjedhjet, edhe sikur Partia Demokratike të mos hyjë. Jo, nuk është shuplak. Nuk është shuplak për Shqipërinë. Kjo është shuplak për ata të cilët mendojnë se ai që hiqet mëtrimi, ai që bën antimitingun më të madh, ai që t'i bëj rëmujën më të madhe, ai që t'i bëj konfliktin më të madh, ai që do të bëj rëmujë edhe disbalancim të shtetit shqiptar, ai i pari i fshatit, ai dhe vetëm ai mund të jetë ai që do të vendosë gjërat. Kreu i Partisë Socialiste të Tiranës, Sajmir Tahiri, deklaroi se 18 qershori duhet të jap fund politikës së vjetër. Ata kanë qeverisur për 8 vjet, ndaj një tuf ish ministrash, ish kryeministri, dhe ca sejmen tjerë janë grumbulluar aty për të mbajtur peng Shqipërinë. Shikojeni çfarë thon, praktikisht duan t'i thonë të gjithëve se Shqipëria nuk mund të ecë përpara nëse nuk janë dhe ata aty. Në fakt, Shqipëria sigurisht mund të ecë përpara. Nuk ka nevojë për ata, Shqipëria ka nevojë për 33 që vendosin për fat natyrë. Nuk ka nevojë për njerëz që duan ta mbajnë pek. Por kryebashkiakun Erjon Veliaj, në përballjen e qershorit është e rëndësishme fitoria e madhe për të vijuar realizimin e projekteve të zhvillimit. Siç u bën, edhe mund të prishën. Se u nis të bëjë sheshi Skënderbej dhe u prish. U nis të marrën dhe zogu i zi dhe u prish. Sot vërtet jemi shumica të rinj, po jo dhe aq të rinj sa mos mbajmë mend që brënda jetës tonë dhe memorjes tonë, gjërat të mira në këtë qytet janë prishur. Ndaj dhe është rëndësishme, jo vetëm të fitojmë bindshëm, po bindshëm të marrim pjesë. Partia Socialiste ka nisur takimet elektorale, ku prezanton kandidatët për deputet, e ku përcidhet programi politik. E cila duhet tolerojë.